Ora shënon 06:35 e mëngjesit të datës 7 janar. Një automjet Furistrad Mercedes-Benz gjurë gri fiksohet nga kamerat e një lokali që ndalon afër hyrjes në një pallati 9 katësh në qendër të qytetit të Rrëshenit. Nga automjeti del një person i gjatë i veshur me xhupë ngjyrë të çelët dhe në kokë mbar një kapele të zezë me stre. Ai kalon në anën e pasme të makinës, hap bagazhin dhe nxjerr prandaj një çantë në formë gjatësore, si ato që përdoren për mbajtjen e armëve të gjata. Më pas merr një tjetër çantë nga serdile e pasme e mjetit dhe me të dyja çantat në dorë, niset në drejtim të hyrjes së pallatit. Nga mënyra e ecurit, krijon përshtypjen e një djali të ri rreth të 30-ave. Automjeti nga i zbriti largohet në drejtim të rrugës së tregut. Në orën 12:07, kamerat e sigurisë kanë filmuar një person duke dalë me shpejtësi nga hyrja e pallatit 9 katësh. Personi me trup të gjatë ka flokë të gjata të lidhura bisht, në dukje si parukë, mban veshur një fustan me ngjyrë të zezë dhe tuta poshtë. Ka syze të errëta dhe një çantë po të errët në duar. Personi i maskuar si femër largohet me shpejtësi në drejtim të tregut të frutaperimeve. Pikërisht ky person dyshohet të ketë ekzekutuar me snajper Castrio Treçin, një ish biznesmen në fushën e medias. Gazetarja Klodiana Lala ka mundur të sigurojë dosjen e plotë të policisë, ku zbardhet mekanizmi ngjarjes. Në material thuhet se autori i dyshuar u ngjit në katin e fundit të pallatit 9 katësh, hapi me forcë derën në apartamentit në pronësi të shokut Armando alias Tonin Gjini, ky i fundit i vrarë në gusht 2019 në qendër të Rrëshenit. Prandaj ka vëzhguar lokalin Mirdita, pronë e familjes Reçi, deri në momentin kur është shfaqur Castrio Treçi. Kamerat e sigurisë në zonë kanë filmuar momentin kur Castrio Treçi, baba i një djali, shfaqet teksa vjen me automjet dhe sapo zbret, takon një grua e cila mbante përdorë një fëmijë. Sapo puth në faqe fëmijën, ai bie për tokë. Ekzekutori e qelloi me snajper me një plumb të vetëm, duke i shkaktuar vdekjen. Në apartamentin që ekzekutori qëndroi për të vrarë Reçin, u gjet një kanatiere dhe një pako me kikirik. Teksa u larguan nga vendi i krimit, te ura e tregut të frutaperimeve, ai hodhi parukën me fije të gjata ngjyrë kafe, të kapura bisht dhe një pelerinë të zezë. Dyshohet se vrasja e Castrio Treçit është bërë prak marje dhe se ka lidhje me veprimtarinë kriminale të 47-vjeçarit dhe vëllait të tij Gaspar Reçi, i vrarë në prill të 2017-s në Itali. Castrio Treçi është i pesti i viktimave të shënuar si akmarrje mes bandave për drogën.